Tani, tu jemi në punën e komisionit hetimor. Tani, zoti dëshmitar, të të rregjë vëmendjen për të fundit herë. Po të them, fjalën në këtë komision e jep kryetari i këtij komisioni, i cili është një mashtruar. Sa kohë jam? Jam shumë i qetë që ka ardhur këtu me synimin që duke më fyer unë të bëj të njëjtën gjë ndaj teje. Po ta them, je i vetmi njeri në këtë botë që nuk më provokon fare. Fare. Qëllim. Nuk provokohem. Tani, zonja antare komisionit, këtu fjallën e japun. Aja atje, edhe ti këtu e marë fjallën kur a japun. Por pasit ke mbaruar unë fjallën time. Keni bërë një kërkes që unë gjoja qenë kam në konflikt interesi me atë. Ka ndoj shqiptar që mund të besoj që unë kam konflikt interesi me të këtu? Në lutëm. Qështë një ashtu? Tani, a jenë gjenuar apo jo? Jo, fare, nuk jam fare, për kundrazi të gjitha gjyqjet me familjarët e tuaj i kam fituar dhe do t'i fitoj. Ti ke akuzuar gjyqtarët. Në rast është kështu që ju vazhdoni të shpifni. Nuk po shpifni. Në rast se ju vazhdoni atësili. Nëse ka një procedurë që zoti dëshmitar ju bëj me thirrje që në rast se nuk theheni do të përdor argumentat dhe forcën që m'jep ligji që t'ju shoqëroj me forcë. I bëj thirrje sekretarit komisionit të hartoj shkresën drejtuar policisë shtetit që dëshmitari të risillet me forcë në punimet e këtij komisioni. Harrojeni që atë që keni bërë ju me komisionet e timore parlamentare mund ta bëj unë. Komisioni i timor parlamentar është mjet i rëndësishëm që parlamenti ka. Sali Berisha sot tregoi që ka frikë, sikurse e din gjithë shqiptarët, të dalë përpara, ka frikë të dalë para drejtësisë. Edhe sot u dëshmoi qytetarëve shqiptar që ky person i friket përballjes dhe ka frikë të japit dëshmi për çështje të rëndësishme, sikurse është afera 414 milionë euro që e përfshin zotrin fjalë si përgjegjës. Sot ishte si dëshmitar dhe ju nuk keni asnjë lloj drejte që të dëmtoni funksionimin e një komisioni hetimor parlamentar. Ta japun fjalën. Po, sepse ju mbët gjyqtar. Megjithatë, unë isha i sigurt që ai që erdhi nuk ka këllqe të qëndroj përpara dhe të dëshmoj. Megjithatë, po ju them, komisionet hetimore parlamentare janë një mjet i rëndësishëm që kuvendi ka për të hetuar çështje në interes të gjerë publikut shqiptar. Ky komision hetimor parlamentar, ju lutem, do ta vazhdoj punën e tij. Nuk ka asnjë dëshmitar që mund të shmanget detyrimit ligjor për të dëshmuar para kuvendit të Shqipërisë. Po ju them, unë nuk kam asnjë konflikt interesi me Sali Berishën, po ju a them shumë qartë që nëse do t'isha gjyqtar, po ju a ripërsëris, do t'kisha shumë dëshirë që personin fjalë ta kisha të pandehur. Por, këtu jemi duke kryer punën si ju e keni ditur fare mirë, kur është marrë vendimi për thirrjen e listës dëshmitarëve, që në atë moment keni pasur të drejtën për të bërë kërkesën për përjashtimin e kryetarit. Pse nuk e keni bërë atëherë? Sali Berisha është thirrë në këtë komision 3 herë. Nuk e keni bërë herën e parë, nuk e keni bërë herën e dytë, po e bëni sot që paraqitet Sali Berisha. Pse? Sepse ju ka dhënë urdhër ai, kjo komision e timor, nën kryetar do e marrish fjalën. Unë nuk e shkel rregulloren e kuvendit, duhet ta respektoj. Fjalën e jep kryetari, por është e turshme ajo që ju po bëni sot. Megjithatë, t'jeni të bindur që unë do të vazhdoj punën si kryetar i këtij komisioni bashkë me kolegët e mi deputet, edhe njëherë
si edhe sekretari përgjithshëm i partisë politike ku aderon dëshmitari, po ju them, merrni masa që dëshmitarit paraqiten mbledhjen e komisionit. Ju lutem fjalë për këtë. Në rast se konsiderohet turp zbatimi i ligjit, jam shumë i nderuar të ndihemi turpruar që po kërkoj zbatimin e ligjit. Ju apërsëris, ju referova ligjit dhe si kundër përgjigje ju referua të rregullores, duke mos ditur anë e jurisprudencës që rregulloria është akt në bazë dhe për zbatim të ligjit. Kur unë i referohem ligjit, e vetmja mundësi që keni është i referoheni akteve ndërkombëtare ose kushtetutës. Unë i referohem ligjit dhe ju i referoheni rregullores, jemi anë e shanën e Bagdad. Prandaj, ja ta mbaroj unë historinë, s'kam tjetër gjë. Vetëm për informacion, rregulloria është ligj. Ta mbaroj. Ligji për komisionet ndihmore parlamentare i referohet kodit procedurës penale. Unë ju referova kodit procedurës penale për rastet e përjashtimit e zonjës së dorëheqjes. Ja ta mbaroj dhe pastaj vazhdoni. Jeni do ta pranoj argumentin tuaj që konflikti i interesit nuk ekziston sepse nuk është e vërtetë që jam i dënuar. Po të ishte kështu, do isha shumë dakord dhe mund të rrija dhe kërkesën. Në mënyrën se si rrodhi seanca, më takon vetëm të provoj që jeni apo si jeni i dënuar. Në rast se e provoj, jeni në kushtet e konfliktit të interesit, është fare thjesht, jepni dorëheqjen dhe mbyllim këtë histori. Zoti Rista. Dhe jepni dorëheqjen jo nga kryetari i komisionit, por thjesht nga seanca e pyetjes së dëshmitarit me të cilin keni konflikt interesi. Gjithë pjesën tjetër pastaj jeni në rregull mbi bazën e ligjit dhe vazhdojmë. Tani ku është problemi këtu? S'ka problem fare. Këtu ka dëshmitari pas ka frikë të dëshmojnë pranin time? Po se kuptoj këtë? Ju lutem. Atëherë ju citova. Por po ja ritheksoj. Neni 17 flet për marrëdhënien ndërmjet gjyqtarit dhe të pandehurit. Unë nuk jam gjyqtari dhe zotria nuk është i pandehurit. Ju lutem, kodi flet tani për pa un tani ai deni 17 i referohet gjykatës. Ktu jemi në një komision hetimor parlamentar. Sikurse dhe un Sali Berisha ka konflikt interesi me të gjithë deputetët e majorancës së marrë. Me të gjithë. Un nuk kam çështje personale me Sali Berisha. Nuk kam gjë personale me të. E kam. Ishte konsideruar vijon pra diskutimi dhe debati mes kryetarit të komisionit hetimor, socialistit Aulant Balla dhe deputetit nën kryetarit.